4 vite pas ekzekutimit mafios të Besmir Hidhës në Lushnje, policia dhe prokuroria identifikuan 3 autorët, persona me rrezikshmëri të lartë shoqërore. Policia dhe prokuroria e qytetit kanë gjetur prova dhe fakte që dokumentojnë se Lert Haxhiu, Orgest Bilbili dhe Artjan Ahmetaj janë autorët që ekzekutuan 40 vjeçarin më 1 tetor të vitit 2019, ndërsa ishte duke pirë kafe në një lokal në lagjen Skënder Libohova në Lushnje. Treta akuzuarit janë aktualisht duke vuajtur dënimet në Greqi dhe Shqipëri për vepra të tjera penale. Lert Haxhiu është në pritje të ekstradimit nga Greqia, ku arrestuan në maj të këtij viti gjatë një operacioni të përbashkët mes policisë të dyja vendeve. Orgest Bilbili ndodhet në burgun e Drenovës, pasi është dënuar me burgim të përjetshëm për vrasjen e Jurgen Hoxhës dhe Zamir Latifit, si dhe tentativën e vrasjes së Xhulios Shkurtit, nipit të Aldo Bares, ngjarje këto të ndodhura në vitin 2017. Dy vite më pas erdhi ekzekutimi i Besmir Hidhës, dajës së Zamir Latifit, ndërsa u dyshua se dy ngjarjet kishin lidhje me njëra tjetrën, pas përplasjeve të dy grupeve kriminale, të Aldo Bares dhe Lert Haxhiut. Ndërkohë, Artjan Ahmetaj, 49 vjeçar, ndodhet në burg në Greqi, ku arrestua dhe u dënua në vitin 2021 me 11 vite burgim nga gjykata e Athinës për armbajtje pa leje në rrethana rënduese. Për tre autorët, policia ka caktuar masën e sigurisë arrest me burg.